Gjykata e apelit dënon me një vit Burger Vin Salianin për kallëzim të rrem në çështjen Babale. Deputeti i PD-s e quan vendimin një hakmarrje politike. Rama reagon për dënimin e Salianit, kryeministri thotë se e vërteta vonon, por nuk harron. Mbretëria e shpifësve ka cënuar mira jetë njerëzish. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian sigurojnë se reforma në drejtësi nuk ka kthim pas. Apel edhe për respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Kreu organizatës kriminale të trafikut të kokainës. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani me radhë zhvillimet kryesore të ditës së sotme, duke nisur nga politika. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani është dënuar përfundimisht me një vit burg për çështjen Babale. Gjykata e apelit e gjeti atë fajtor për akuzën e kallëzimit të rrem. Vetë zoti Saljani e quajti vendimin politik të diktuar nga kryeministri Rama. Deputeti demokrat shtoi se nuk do të ndalë betejën e tij edhe nga qelia e burgut. Dënohet me një vit burg deputeti demokrat Ervin Saljani nga apeli i përgjithshëm. Ai u shpall fajtor për kallëzim të rrem për dosjen Babalia, ku përmes një audio përgjimi akuzoi vëllain e ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, Gjeron Xhafajin, si trafikant droge. Menjëherë pasi u dënua, Saljani tha se do të bëj fushat për zgjedhjet parlamentare të 2025-s nga qelia. Dilni andaj, ikni. Do të jem në dispozicion të bandave dhe nuk kanë çfarë më bëjnë asgjë. Gjitha kjo bëhet para zgjedhjeve. Bëhet për shkak të problematikave që këta i kanë pa diskutim të mëdha në zona dhe që unë do t'ja zbuloj dhe do t'ja zbuloj, do t'jem në një fushat të jashtëzakonshme, nuk jam i pari që bëj këtë punë, do t'jem në një fushat të jashtëzakonshme, jam i dënuar i parë politik mbas 34 vitesh, do t'a bëj nga burgu. Dënimin e tij Saljani e quajti politik. Një dosje të kopësitur nga fillimi deri në fund. E bën këtë vendimarrje një vendimarrje politike, një dënim politik. Dënimin e parë mbas 32 vitesh për agitacion dhe propagandë, unë kam bërë një shërbim të madh për interesin publik dhe do ta bëj në çdo formë dhe në çdo mënyrë sido që të jetë. Nuk kam bërë një betejë për veten, nuk kam bërë një betejë për interesa personale, nuk kam bërë një betejë për të vjedhur siç vjedhin këta, nuk kam bërë një betejë për të vrarë, nuk kam bërë një betejë për trafik droge, kjo është asnjë. Jam minderuar dhe kam një medalje e cila pa diskutim që është ndrit në gjithë karrierën politike. Vendimi nuk u prit mirë nga deputetët demokratë që sulmuan njërin prej gjyqtarëve. Ne dy dëshmitarë të rrejmë si gjyqet politike dënojnë deputetët e opozitës në këmbim të shkuarës gjykat lartë. Ta harrojnë që të shkojnë gjykat lartë. A i dhe tjerët. Apelin ndërkohë la në fuqi edhe vendimin për gazetarin që publikoi audio përgjimin Jetmir Oldashi, i cili u dënua me 100 orë punë në komunitet. Nërsa Albert Veliu, që njihet me emrin Babalia, u dënua me 3 vjet e 5 muaj burg. Alfred Alizoti, që imitoi zërin e Gjeron Xhafajt, kishte pranuar dënimin e shkallës së parë me 2 vjet burg, duke mos e ankimuar vendimin. Në vitin 2018, Celia Blunt zori një audio përgjim, ku pretendohej për një bisedë Gjeron Xhafaj, bisedë e cila bëhej për pazaret droge. Sipas audio përgjimit, vëllai Fatmir Xhafajt, Gjeron Xhafaj, komunikonte me një narkotrafikant Albert Veliu me pseudonimin Babalia. Opozita kërkoi vënien përballë ligjit të vëllait të ish-ministrit të brendshëm për transport lëndësh narkotike në Itali. Dhe me njëherë Partia Demokratike cilësoi dënim politik me urdhër të Ramës vendimin e apelit për Saljanin. Kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi tha se me këtë dënim është goditur e gjithë opozita. PD do të mbledhë sot në mbrëmje kryesinë e saj për të përcaktuar aksionin e mëtejshëm politik. Partia Demokratike e cilësoi dënimin e deputetit Ervin Saljani një shpallje lufte ndaj opozitës. Në përfundim të seancës gjyqësore, deputetët demokratë së bashku me Ervin Saljanin u mblodhën në selinë e Partisë Demokratike për të diskutuar reagimin politik të opozitës. Kreu i grupit Gazmend Bardhi i tha për gazetarët se në 3 dekada Ervin Saljani është i pari deputet që dënohet me burg, vetëm se akuzoi vëllain e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Dënimet të tilla politike janë medalje për çdo deputet të opozitës. Sot Ervin Saljani nuk është i dënuar. Është një njerëz që ka marrë një medalje sepse ka guximin
për të denoncuar lidhjet mes krimit organizuar dhe qeverisë Edi Ramës. Ne nuk i nënshtrohemi këtij vendimi politik. Sot nuk është goditur Ervin Saljani, është goditur i gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike, është goditur Partia Demokratike, partia më e madhe e opozitës. Partia Demokratike ka vendosur të mbledh kryesi në orën 20 për të detajuar aksionin politik, ndërkohë që vetë Ervin Saljani doli nga PD dhe shkoi në shtëpinë e tij, duke kaluar përpara drejtorisë së policisë. Në momentin që policia merr vendimin e gjykatës, ajo mund të veprojë në çdo moment për arrestimin e tij. Nga ana tjetër, kur parlamentit i mbrin vendimi gjykatës, vihet në lëvizje për të konstatuar mbarimin e mandatit të deputetit Ervin Saljani. Sipas ligjit të dekriminalizimit, Saljani jo vetëm humbet mandatin, por ai s'mund të kandidoj as në zgjedhjet e vitit ardhshëm dhe as në zgjedhjet e 2029-s, pasi afati i ndalimit për të është 6 vjet. Vendimi i gjykatës së apelit për dënimin me një vit burg të deputetit Saljani është përshëndetur nga kryeministri Rama. E vërteta vonon, por nuk harron, thotë Rama, duke përsëritur vendosmërinë për të vijuar betejën kundër kallëzimeve të rreme, që sipas tij cënojnë mira jetë njerëzish. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas dënimit me një vit burg të deputetit demokrat Ervin Saljani. Përmes një postimi në rrjetet sociale, kreu i qeverisë shkruan se sot u shtua për herë të parë nga gjykata e vendit e drejta e sankcionuar në ligj për dënim penal të kategorisë së shpifjes dhe kallëzimit të rrem. Në këtë vend ku për 34 vjet nuk ka mbetur i gjallë e i vdekur, pa u ndotur nga lumi i lumit atyre jashtë nxjerrjeve të përditshme, e ku gjyqet e panumërta për shpifje ndaj politikanëve zgjasin me vite të tëra, e pastaj kthehen pesë me hiç, kur shpifësit dënohen me ca gjoba simbolike, duke luajtur rolin e viktimave të një regjimi imagjinar dhe duke shpifur edhe më keq sapo marrin dënimin qesharak. Sot u ushtrua për herë të parë nga gjykatat e vendit e drejta e sankcionuar në ligj për dënimin penal të kategorisë më të neveritshme të shpifjes, kallëzimit të rrem, lidhur me një histori që përpara disa vjetësh tronditi mbar opinionin publik përmes një inskenimi kriminal kundër drejtuesit të procesit të reformës në drejtësi dhe vetë Partisë Socialiste si forca udhëheqëse e asaj reforme që prodhoi armiqësinë pa epur të të tremburve nga një drejtësi e re. Rama është ndalur edhe tek drejtësia e re që sipas tij po godet gjithkënd pavarësisht bindjeve partiake, duke çuar kështu drejt rrugës së ligjit të barabartë për të gjithë. Drejtësia e re, e cila ka lindur e porritet më në fund jashtë duarve të politikës që e kontrolluan drejtësinë qysh prej shpalljes së shtetit të pavarur shqiptar, ku kur asnjëherë një individ me pushtet politik nuk u dënua nga një drejtësi e pavarur, deri kur drejtësia e re filloi të godas majtas e djathtas, duke ecur drejt në rrugën e ligjit të barabartë për të gjithë. E vërteta vonoi shumë, po më në fund nuk harroi të vinte, e pavarësisht se vendimi i sotëm i gjykatës dhe dënimi i ligjshëm i një politikani të spikatur për veprimtarinë e palodhur dezinformuese deri në formën më kriminale të kallëzimit të rrem. Kryeministri thekson se socialistët nuk do të tërhiqen nga proceset gjyqësore kundër atyre që i cilëson shpifës të urryer me kostume e flamuj politik. Me apelin për ruajtjen e pavarësisë së institucioneve, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian sigurojnë se reforma në drejtësi nuk do të ketë kthim pas. Washingtoni dhe Brukseli vën theksin gjithashtu tek domosdoshmëria për respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian paralajmëruan parlamentin të mos prek pavarësinë e institucioneve të sistemit të drejtësisë. Gjatë një takimi të kryetares së kuvendit Elisa Spiropalli me drejtuesit e institucioneve të pavarura, përfaqësuesit e ambasadës amerikane dhe delegacionit të Bashkimit Evropian, vënë theksin se reforma në drejtësi nuk mund të kthehet pas. As the embassy noted in May, we welcome Mbështesim ato iniciativa që ruajnë pavarësinë gjyqësorit dhe janë gjithëpërfshirëse. Institucionet e pavarura duhet të forcojnë llogaridhënien dhe transparencën. SBA është e gatshme të mbështesë institucionet e pavarura. Për reformën në drejtësi, parlamenti mund të luajë një rol kyç për mos kthimin pas të reformave, por për të implementuar më tej në harmoni reformat me të gjitha detyrimet që Shqipëria ka marrë në rrugën e BE-s. Këto reforma shoqërohen nga përpjekja për të parandaluar korrupsionin e krimin e organizuar dhe krimin në qeveri. Ambasadori BE-s ndërkaq përsëritur apelin për zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, duke ju referuar refuzimit majorancës për të çuar në këtë gjykatë mandatin e deputetes socialiste Olta Gjaçka. Vendimet e gjykatës kushtetuese duhet të respektohen, siç nxirren nga ajo, dhe kjo është thelbësore në një shtet demokratik.
Nga në nësaj, kryetarja kuvëndit Elisa Spiropali garantoi se majoranca në parlament dhe në komisionet e posaçme që janë ngritur nuk do ndërhyjnë në pavarësinë e institucioneve, veçanërisht institucioneve të sistemit të drejtësisë. Dhe për zhvillimet e fundi, do të flasim tani me analistin e njohur Ermal Hasimi. Mirëmbrëma, Ermal. Mirëmbrëma, Lam. Atëre, pyetja e parë lidhet me zhvillimin kryesor të ditës së sotme për zotin Saljani. Si e lexoni ju vendimin e apelit për ta dënuar atë me një vit burg? Nuk ka shumë kuptim që të analizosh ose të komentosh vendimet e drejtësisë. Është e pamundur që ta bësh këtë gjë. Janë gjykatës edhe që i marrin gjitha provat, gjitha faktet, i ballafaqojnë dhe vendosin. E vetmja gjë që ne mund të shohim nga jashtë janë më tepër pasojat që vendime të tilla kanë pastaj në nivelin politik dhe nivelin tjerë, nëse në konkret është nivelin politik. Dhe disa pasoja janë qartësisht të dukshme. Në radhë parë, e tha dhe Besmen Bardhi pak më parë, dhe besoj që kjo është gjë që e shef gjithkush, zoti Saljani i del nga kjo histori si një lloj heroi i Partisë Demokratike. Në fakt një status i merituar, do të thëmë se praktikisht edhe në sajt të denoncimit për dhe denoncimit e tjerë, ka që një nga zërat më aktiv brenda PD-së, sidomos nuk pas parasysh edhe moshën e reti ti. Nga ana tjetër, për mënyrën se si u zhvilluan gjërat, natyrisht një pjesë të mirë të opinionit publik, kjo hedhë hijet rënda dyshimi mbi sistemin e drejtësisë dhe mbi shumicën, duke pasur parasysh edhe akuzën për dirigjim ose orientim të vendimit të drejtësisë në rastin konkret, qartësisht ndërhyrje të majorancës në këtë vendim. Megjithatë, vendimet e drejtësisë nuk diskutohen. Jo, asë nuk s'po i diskutoj, unë po të regoj se çfarë pasoja është ka kjo si perceptohet në opinionin publik. Dhe sot është e qartë që një pjesë e konsiderueshme në opinionit publik e konsiderojnë këtë vendim si një vendim politik të marrë në fakt përmes gjykatës, por të marrë nga majoranca. Nuk është çështja se si e shikoj unë, por edhe unë kam mendimin tim personal, po analizoj thjesht mënyrën se si do të perceptohet kjo. Dhe nëse ndjekim logjikën që ju po thoni, cili është mesazhi që ka dashur të përcjellë majoranca me këtë vendim të imponuar, siç po thoni ju? Intimidim, frikësim për sulme. Mund të jetë edhe shumë e thjeshtë se sa kaq, hakmarrje, por mund të jetë edhe intimidim për të ardhmen. Sot është e qartë që Shqipëria de facto, përmes këtij vendimi, bën pjesë në një kategori shumë të vogël vendesh në të cilat opozita dënohet. A dënohet me drejtë apo pa drejtë është gjë tjetër, thash nuk futem dot te vendimi i gjykatës, por praktikisht nuk është diçka që ndodh rëndom në jetën politike jashtë. Dhe pavarësisht se është e qartë që edhe në skenarin kur do të ishte thjesht shpifje, nuk ekzistojnë mekanizma të tillë që të merret dhe dënohet opozita. Ka pastaj instrumente të tjerë që zgjidhin këtë çështje. Çfarë do thotë për opozitën? Po, çfarë do thotë për opozitën një fushat me deputet të dënuar dhe me liderin e saj në gjyq? E kanë fjalën në prag të fushatës zgjedhore. Dënimet që mund të ketë opozita janë i vetmi dënim serioz i opozitës, dhe s'është dënim, sa nuk është marrë ndonjë vendim, është bllokimi i Sali Berishës, gojimi i Sali Berishës në kullën e vet, te rruga e Lirisë. Po le ta quajmë si do duash, por gjatë fushatës zoti Berisha do jeti zë me gjyqin besoj. Nuk do jetë aty patjetër, është një handikap i madh, por e para vendimi për të nuk është marrë, se ka një ka një dallim në thelb midis dënimeve ose pengesave të opozitës dhe atyre të shumicës. Kujtojmë që shumica ka plot ish ministra, ka krye bashkiak në burg, ose në dosjet e Spakut, ose në Arrati, gjithashtu, ndërkohë që në krau në opozitës, më shikon Berishin që është ende në proces, dhe Saljanin i cili nuk është dënuar për korrupsion ose për vjedhje, por është dënuar praktikisht sepse ka akuzuar për diçka me të drejta të pa drejt, duke thënë vërtetën ose shpifje, por nuk është aty për vjedhje ose korrupsion. Do më dhe ka një dalim të rëndësishëm të pjesë, që natyrisht vjen nga fakti që opozita nuk është në pushtet në të momento, por ka një dalim gjithsesi de facto thelbësor midis dy natyrave të ndryshme. Dhe natyrisht që atë kategori më të madhe të dënuarve qartësisht e ka shumica. Dhe një pyetje e fundit, Ermal. Sot në mbrëmje mblidhet forumi i lartë i Partisë Demokratike Kryesia, që do vendosi për aksionin politik. Me siguri presim një lloj radikalizimi. Ju çfarë prisni?
Pas cila dihet më që mund të zgjedh opozita dhe cila dihet më e mira sipas jush? Asgjë, është thjesht një kaos më tepër, por opozita do të thonë ka qenë relativisht e pafuqishme për të shfrytzuar kauza si kjo, ndoshta edhe më të mëdhaja ose të ngjashme, por nuk besoj që do të ndodhi ndonjë gjë e madhe. Efekti është bërë realisht, dhe efekti është kryer në nivelin e opinionit publik. Besoj që është diçka që i jep një farë mënyre disa pikë opozitës, të paktën mobilizon në radh të parë vetë militantët e Partisë Demokratike, por edhe ata që janë një lloj më dyshje dhe që kanë dyshimet e veta, edhe ata në një farë mënyre tani janë pak më të mobilizuar, pak më si thosh me një lloj simpatie, pak më të simpatie mbështetje për kraje pak më të madhe në raport me Partinë Demokratike. Do më thënë, në qofë se efekti i parë është në një farë mënyre intimidimi ose një loj dhe mbyllje goje praktikisht, sepse është një deputet që del jashtë loje në këto moment, por nga ana tjetër, kjo ka dhe efektin tjetër të shtrëngimit të rradhëve dhe të mobilizimit brenda Partisë Demokratike. Erbal, faleminderit për komentet tuaja. Faleminderit dhe ju. Ecim më tej. Kreshnik Faruku konsiderohet si kreju organizatës kriminale që u godit një ditë më parë në një operacion të shtirë në disa shtetet e Europës, por kontrollet e bëra në Manzë dhe në Shijak nuk rezultuan me sukses, vetëm dy pjesëtarë të organizatës u vënë në pranga, ndërsa të tjerët u shpallën në kërkim. Prokuroria e Breshës kërkoi ndihmën e SPAK për arrestimin e Kreshnik Budlla Farukut, kreu i grupit kriminal me të njëjtin emër dhe të 11 anëtarëve të organizatës së tij. Gjatë aksionit të organizuar mëngjesin e së mërkurës, u vënë në pranga vetëm Arianit Maloku dhe Jurgen Kaçurri, ndërsa 10 të tjerët policia dështoi t'i prangos. Ditën e djeshme u kontrolluan 21 banesa, mes të cilave edhe vila luksoze e Kreshnik Farukut në Armand të Manzës. Nga hetimi ka rezultuar ekzistenca e një grupi të strukturuar kriminal, i cili ushtronte aktivitetin kriminal të trafikimit të lëndëve narkotike të llojit kokainë nga vendet e Amerikës Latine në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, kryesisht Italisë. Ky grup kriminal ushtronte aktivitetin kriminal në Itali, Shqipëri, Poloni dhe Zvicër. Sipas Prokurorisë Antikorrupsion, grupi kriminal ishte i përfshirë edhe në pastrimin e parave nëpërmjet një rrjeti të panumërt kompanish të drejtuara nga një organizat italo-kineze e krijuar për këtë qëllim, e cila kishte lëshuar fatura false për një shumë rreth 375 milion euro. Aksioni u koordinua nga autoritetet italiane, agjencisë Eurojust dhe Europol, SPAK dhe policia shqiptare. Në total, prokuroria italiane lëshoi 61 urdhër arreste dhe sekuestroi miliona euro pasuri. Antarët e organizatës akuzohen për trafikim të narkotikve, pastrim parash dhe mashtrim në investime në shuma të mëdha. Gjykata e apelit të posaçëm ka lënë në burg Julian Meçajin, i akuzuar për atentatin ndaj ish prokurorit të Durrësit Arjan Ndoj dhe miku të tij Pëllumb Muharremi, njëri ndryshe si Rumi i Shijakut. Me kërkesë të Florent Dervishaj dhe në bashkëpunim me persona të tjerë në disa raste, Julian Meçaj ka tentuar të ekzekutojë me armë ish prokurorin dhe mikun e tij. Meçaj u deportua nga Dubai në gusht të këtij viti së bashku me Florent Dervishaj. Atentati në fjalë ndodhi në datën 1 nëntor 2019 në autostradën Durrës-Tiranë. Nga preshëritë e plumbave humbi jetën Andi Maloku, shoferi i ish prokurorit Ndoj. Siguracioni i makinës nuk do të jetë më i unifikuar, por do të ndryshojë bazuar në disa faktorë. Më kryesore ndër tyre janë vjetërsia e makinës dhe numri i aksidenteve që ka shkaktuar. Nga data 1 janar e vitit të ardhshëm, shuma që drejtuesit e mjeteve duhet të paguajnë për siguracionin e makinave do të jetë diferencuar dhe individuale për secilin prej tyre. Me rregulloren e re të autoritetit të mbikëqyrjes financiare janë disa faktor risku që do të përcaktojnë faturën finale që duhet paguar. Janë vjetërsia e mjetit, mosha e përdorusit të mjetit, dëmet që shkaktohen tashmë jo vetëm nga pronari, le të themi, po edhe përdorus të tjerë të automjetit, fuqia motorike, kemi eksperiencën e drejtuesit. Të gjitha këto
përbëjnë faktorët që do përkthehen në formulë. Sipas rregullores, ata që kanë bërë një aksident ose më shumë në vit, ata që janë shofer të rinj apo ata që kanë makinë të vjetër në mosh, do të paguajnë më shumë se sa aktualisht. Përpara se të ndryshojnë çmimin, kompanitë duhet të njoftojnë 30 ditë para autoritetin e mbikëqyrjes financiare, duke argumentuar kërkesën e tyre. Qëllimi që autoriteti mbikëqyrjes financiare ka pas me këto rregullore, që të kemi një diferencim kalkulimi primi. Të gjithë duhet paguajnë aq sa meritojnë paguajnë. Nëse unë jam gjithmonë na është kërkuar kjo, po gjithmonë është bërë presion kompanive të sigurimit, unë nuk bëj aksident, pse unë paguaj njësoj sa dikush tjetër, ose pse paguan një smart njësoj sa një foristrat, domethënë gjithmonë ka qenë ky problem mes klientëve, konsumatorëve, që nuk është e drejtë. Tani kjo është, le të themi, ajo formula që me këtë rregullore autoriteti mbikëqyrjes financiare ka vendosur një drejtësi. Kompanitë do të jenë të detyruara, sipas AMF-s, të afishojnë në faqe dhe në pikat e shitjes çmimet që aplikojnë për TPL. Unaza e madhe e Tiranës do të përfundoj plotësisht në muajin dhjetor dhe këtë garanci e ka dhënë numri 2 i qeverisë, Belinda Balluku. Ministria Infrastrukturës i qëndron përcaktimeve se punimet në 7 lotet e unazës së madhe do të mbyllen në fund të këtij viti. Gjatë inspektimeve të punimeve në një prej lotave mbi lumin Tirana, ministra Belinda Balluku tha se ecuria është pozitive në çdo lot. Unaza e madhe do të lidhet tërsisht dhe do të dorëzohet në fund të këtij viti. Kemi bërë vizita edhe në kantieret e tjera dhe nëse ka një kompleksitet kjo unazë është se janë kantieret të cilat varen nga ecuria e njëri tjetrit. Ministria kërkon më shumë angazhim mes ekspertëve të ministrisë, drejtorisë së rrugëve dhe atyre të kompanisë që po zbaton projektin për të shmangur çdo vonesë. Një koordinim shumë i mirë nga ana e ARSH-s dhe gjithë inxhinierët e Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë janë në teren, është vendimtare për dorëzimin e kësaj vepre brenda afatit që është kërkuar, sigurisht gjithmonë para afatit kontratës tashmë, pasi është diçka që ne po e aplikojmë në të gjitha kantieret, duke pasur parasysh unaza e madhe kur përfundohet e gjitha, do të jetë një nga infrastrukturat më të rëndësishme jo për Tiranën, por për gjithë vendin. Parashikimet janë që kjo vepër e rëndësishme për kryeqytetin të jetë e hapur për qarkullimin e mjeteve në 1 janar 2025. Turizmi është sulmuar gjatë muajve korrik dhe gusht nga grupe keqdashëse ndaj Shqipërisë. Kreu i Komisionit kundër dezinformimit të Braçes sqaroi se fushatat synuan dëmtimin e shumë njësive akomoduese. Në mbledhjen e radhës së Komisionit të posaçëm të dezinformimit, kryetari Erjon Braçe ngriti shqetësimin për sulmin që u bë turizmit gjatë sezonit veror nga disa grupe keqdashëse të huaja me qëllim largimin e vëmendjes nga Shqipëria. Braçe theksoi se muajt korrik dhe gusht kanë vënë duke ekzistencën e fushatave dezinformuese, sidomos në sektorin e ekonomisë dhe turizmit. Që ngjarje që ka ndodhur gjatë muajve korrik dhe gusht, si në vëmendje e ekzistencën e fushatave dezinformuese, veçanërisht në aspektin e sektorëve strategjik të ekonomisë. Turizmi ka qenë nën atak dhe tashmë është i verifikuar që grupet posaçme të huaja, keqdashës, kanë sulmuar pikërisht faqet e njësive akomoduese në Shqipëri me qëllim të largimit të vëmendjes dhe prenotimeve pikërisht nga këto njësi akomoduese kohë pas kohë. Sipas Braçes, një tjetër lajm që krijoi shqetësim të madh kishte të bënte me mundësinë e shpalljes së pushtimit të Kosovës nga Serbia. Lajmet më thonë se që u përhapën me shpejtësi dhe në Shqipëri sa i takon zhvillimeve që kishin të bënin me Serbin, Kosovën dhe Shqipërin. Një deklaratë e parë e lëshuar nga mediat sërbe, tabloidet atje, e pranë qeverisë sërbe, e që pastaj u amplifikua nga mediat shqiptarë, e që kishte të bënte me mundësinë e pushtimit Kosovës, shpalljes e pushtimit Kosovës nga presidenti i Serbisë. Kryetari Komisionit Erjon Braçe shtoi se në mbështetje të punës për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes së huaj, do të jenë dhe ekspert nga Bashkimi Evropian, Këshilli i Europës dhe OSB. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe mirutakofshëm.